njeriu duhet me kërku pe Allahut shpëtim. Dhe gjera që mund t'i duron, ja të që s'mund t'i duron. Për dallim prej sufive që thënë s'ka t'ne e zoti na i mirazi. Sepse ai është zot na i mirop, edhe nga kesat e mdoje që na ep, na du t'mi durue. Kjo është koncepti ka bumë. Koncepti i sa këtë është që o zot mës në ngarkos asë muna me bëjtë. Shko një dit për nga meri sallallahu alaihi wasallam vizit të njëri për sahabëve që ishte semur, edhe nga semurja ishte bë sa një zogz, ishte bë kocelikur që thejmë na. E i tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ju dhimë shumë, tha, pse edhe këtë deregje, këtë gjengje? Tha, e kam bë një lutje, ha, tha, që ka thonë? Kam thonë, o zot, të gjitha ndëshkime që ke për të mi dhonë në ahiret, mi jep tani në dunjo. Thëtë e Allah o fillon me më qusë prova, e smundje nga kesa, dhe në këtë të reqe. E i tha për nga meri sallallahu alaihi wasallam, a nuk dijet thëjshë, a nuk dijet thëje, Rabbena atina fit dunja hasena, wa fil akhirete hasena, wa kina dhebna, o zot, në jep dunja mirësi, në ahiret mirësi, pse lip t'i belapi zotit dhul gjelal? Mës lip keqë, mës lip nga kesa, lip lesime për zotit dhul gjelal. Se ta monument, gjerë aj që engarkon vetë vetën për te asaj që mund me bojt, ish përthen dikun. Ish përthen dikun. Andaj, edhe fetarizmi në të me qenë i matun. Për ndryshe fetarizmit të pa matun, që ka i thejmë na? Se na tutemi si musliman me folë tash ekstremizëm, i themi. Tutemi përdojnë të jemi ekstremistë, të e përdojnë ata ven e pa ven. Ama në të partë, neve Kurani e ka përmend, ja, el kitab ila te gëllu e filu në më su bo një ekstremista në fejnë tuj. Kurani e ka thonë, para se me u shfaq filozofia e tanishme. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qortu ekstremizmi. Sepse ekstremizmi, le një shad, du aha dundine i la galebe. Gjëja që ka me shtërëngu, diko shfejnë ti, feja ka me fituat, aj ka me praktis fejnë. Sepse është për te mundësive, nga kesë për te mundësive. Blokon motori, o vëlla, shkurt. Blokon motori, se në manë, mos e nga rko. 500 kubik e ki motorin, se ki 3.000 kubik, as 4.000, një fiqë, 750 kubik. Qëto është gjendja e muslimanëve tonë? Me 750 kubik, a i tonë me mojtë, sa një kamionet. Ej! Edhe pra të ndodhë pas e një muj, dy muj, pes muj, një vjetë, dy vjetë, edhe së është gjami filoni kosh, vëlla, e kalon në mozë. Se, 500 kubik i kishtë ala, i dhe kemë nga rëku vetën sa, 3.000 kubik shi. E blokoj. Dullë për gjami një, me të udhve. Andë kjo është lëpja Allahut shëndet, lëpja Allahut mirësim, mësë lëpja Allahut nga rëkesë.